Partitë dhe koalicionit politike tani më i kanë caktuar emrat e eshalonit të dytë, respektivisht zëvendës ministrave me të cilët do të marrin pjesë në qeveri. Koalicionit vlen i takojnë 7 zëvendës ministri, siç njoftoi kryu i AS-s Arben Taravari. Nga partia e tyre Elfete Ismaili do të emërohet zëvendës ministre e mbrojtjes, ndërsa Flakron Bexheti zëvendës ministri i bujqësisë. Për vlenin e di se ka 7 zëvendës ministra, tash i di se Alianca për Shqiptarët e ka bujqësinë edhe mbrojtjen. I tregoj të Aliancës për Shqiptarët se i kemi kalun kryesi qendrore, zëvendës ministre për mbrojtje do tjetë zonja Elfete Ismaili, dhe zëvendës ministre për bujqësi do tjetë zotri Flakron Bexheti. Mëtej në kuadrë të vlen, për zëvendës ministre të sportit është propozuar Safie Sadiki Shaini dhe për zëvendës ministre të arsimit Lul Zimaliu, që të dy nga radhët e alternativës. Lëvizjes Besa do t'i takoj vetëm një zëvendës ministri, ajo e kulturës, për atje është propozuar Sedat Sulejmani. Ndërka që Lëvizja Demokratike ka marrë zëvendës ministrinë e transportit dhe lidhjes dhe punëve të brendshme. Brenda vlenit, dy zëvendës ministra i kanë taku Lëvizjes Demokratike dhe aty kemi propozuar, më thonë për zotin Mohamed Ameti për në punëve të mërëshme dhe zonjen Kaltrina Zekoli për në Ministrin Transport. Në kuadër të zëvendës ministrave, Lëvizja Znam do të udhëheq me Ministrin për Transformim Digital dhe me Ministrin e Energjetikës dhe Minjerave. Zë zamenik minister zë energetike i rudarstvo, gospodinot Miroslav Labudovic. Gospodinot Labudovic e magister po elektrotehnika i informacijski teknologiji. Za zamenik ministar za digitalna transformacija se predlaga gospodinot Radoslav Nastasijević Vardžiski. Gospodinot Nastasijević Vardžiski e magister na ekonomski nauki. VMRO DPMN ende nuk i ka bërë të ditur emrat, por burime partijake bëjnë të ditur se ish kryetari i komunës së Prilepit Marian Risteski do të jetë zëvendës ministri i ekonomisë dhe punës, ndërsa ish deputetja Anne Lashkoska është propozim për zëvendës ministre të ekologjisë. Gjoko Velkovski me gjas duhet të jetë zëvendës ministër në Ministrinë e Politikës Sociale, ndërsa Zoran Dimitrovski nga Lidhja Demokratike e Pavle Trajanovit duhet të zërë postin e zëvendës ministrit në MPJ. Eshaloni i dytë pritet të votohet sapo të kthehet delegacioni qeveritar me në krye kryeministrin Kristian Mickoski nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithsesi nga 20 deri më 23 korrik.